Punimet për shtrimin e rrugës në Lagjen Mane në zinxhirat të cilat kanë nisur në fillim të muajit mars duket se kanë më shumë se një javë që janë ndërprer. Ne kemi kontaktuar me drejtorinë e shërbimeve publike në Gjirokastër, të cilët na kanë konfirmuar se punimet janë duke vazhduar. Por në fakt, siç mund të shihet në teren, nuk ka asnjë punonjës të agjencisë së shërbimeve publike duke shtruar rrugë. Në ditët e para të muajit mars, agjencia e shërbimeve publike në Gjirokastër filloi shtrimin me beton të disa rrugëve të brendshme të lagjeve të qytetit, ku midis tyre ka qenë edhe rruga e Lagjes Mane në zinxhira. Por prej më shumë se 10 ditësh punimet për shtrimin e rrugës janë ndërprer. Banorët deklarojnë se punimet janë ndërprer në mënyrë të papritur, se nuk e dinë nëse do të vazhdojnë apo jo. Pak për rrugën, sa ditë ka që në gjysmë që nuk vazhdojnë më punimet? Vajti rreth një javë që s'ashtë. Tani unë nuk në ndërgjegje natyre nuk hy, po të rektu ashtë rrë. Nuk dhe gje vazhdojnë më në latë, po erdhën dërë tanën mi, po së erdhën zvinë madhe. Ma i tani të bësh pak në nisi, të ashtronë të këtë rrugën kryesore këshu. E nisi që e nisi, sa shtronë të pak. Ku dhjet e punë, po e sa në të të bëjnë. Ata e nisën për të borin, po e talojnë gjysën. Ku di unë? Ne kemi kontaktuar me Agjencinë e Shërbimeve Publike në Gjirokastër, të cilët na kanë pohuar se punimet po vazhdojnë në Lagjen Mane dhe në lagje të tjera të qytetit. Por siç mund të shihet edhe nga pamjet, prej më shumë se një jave ne kemi monitoruar rrugën dhe punimet kanë mbetur po aty.